Në parlament munguan sot për plasjet, por opozita blokoi foltoren duke bërë që seansa të zgjas vetëm 20 minuta. Nesër protestohet në 6 akset kryesore të vendit. Policia paralajmëron se kjo është vepër penale që do të ketë pasojë ligjore. Mbrin në Durrës, ania me 102 kontenierë që dyshohet se transportuan mbetjet rrezikshme nga Shqipëria drejt Tajlandës, prokuroria i vënë në sekuestro, ndërsa fati i tyre do të vendoset pas kryerjes së analizave laboratorike. Është arrestuar në Dubai Durim Bami, i cili kërkohet nga drejtësia shqiptare në ndyshimet se ka siguruar kushtet për vrasjen e ish deputetit Arben Doka. Interpol Tirana dërgon dokumentacionin për ekstradimin e tij në Shqipëri. Ndryshojnë kriteret dhe kushtet e përfitimit të kredisë së butë nga Bashkia e Tiranës. Mosha e përfituesve rritet në 40 vjeç, ndërsa për shkak të shtrëngimit të çmimeve të banesave dhe masa e kredisë do të pësojë gjithashtu rritje. Ish-presidenti Donald Trump premton se do të nisë dëbimin më të madh të migrantëve të jashtëligjshëm në historinë e Shteteve të Bashkuara që në ditën e parë të punës së tij, nëse do të fitojë në zgjedhjet e 5 nëntorit. Kur të gjithë prisnin që Vinicius Junior të ngrinte sonte topin e ardhë, duket se trofeu i lakmuar do shkojë tek spanjolli Rodri që luan për Manchester City, kjo ka bërë që i gjithë delegacioni i Realit Madridit të anulojë pjesëmarrjen në ceremoninë që mbahet në Paris. Më mbroma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 minuta këtu në Klan. Do të jemi së bashku për të njohur më një përmbledhje të gjitha zhvillimeve kryesore. Dhe në seancën plenare të kësaj të hënë, duket se kanë munguar përplasjet jashtë parlamentit pasi morën pjesë vetëm deputetët e opozitës që nuk kanë një mas ndalimi, ata bllokuan foltoren duke bërë që seanca e ditës së sotme të zgjaste vetëm rreth 20 minuta. Pavarësisht masave të marra nga garda, e cila kishte rrethuar me kangjella hekur i kuvendin, deputetët demokratë të përjashtuar nuk morën pjesë në seancë plenare. Vendimi në grup për të mos qenë të pranishëm, shmangu situatat e konfrontimit me gardën jashtë dyrëve të parlamentit. Por pavarësisht mungesës së të përjashtuarve, pjesa tjetër e opozitës vijoi të njëjtin skenar, ato të pamundësimit të punimeve të kuvendit. Me pankarta në duar dhe zhurmuese, demokratët nuk lejuan socialistët të flisin në foltore. Ndryshe nga pjesa tjetër e opozitës, Monika Kryemadhi, e cila ishte e pranishme në kuvend, nuk ju bashkua deputetve demokrat. Të vetmit që folën në këtë seancë të dedikuar për problemet e zgjedhësve, e që zgjati vetëm 20 minuta, ishin 5 deputet socialist. Seanca e rradhës do të njoftohet. Jashtë kuvendit, nënkryetari demokratëve Erd Blykbash i tha se parlamenti nuk do të ketë normalitet, përsa kohë zgjedhjet janë vullosur nga krimi në pushtet. Nuk mund të ketë normalitet në një vend ku zgjedhjet janë vetëm një element fars për të vullosur marrjen e pushtetit, ku krimi organizuar është kokë e këmbë në marrëveshje me qeverinë, me Edi Ramën, me ministrat. Ndërsa Monika Kryemadhi, ndaj të cilës ka një mas me detyrim paraqitje, ju rikthye sërish akuzave në adresë të kryeministrit Rama. Peshku i madh është Edi Rama në telefonin tim. Ndërkohë, në një koment të gjatë në rrjetet sociale, ish-presidenti i Republikës Ilir Meta ka hedhur poshtë të gjitha akuzat e ngritura nga SPAK-u se ka favorizuar kompaninë Dia në marrëveshjen me Chase-in për lobimet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo edhe për shpenzimet shëndetësore. Për sa u përket shpenzimeve shëndetësore, Meta nënvizon se ka pasur garanci të pavërteta nga ish-bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi, sipas të cilës çdo gjë ishte paguar dhe e deklaruar sipas ligjit. Meta e quan të turpshëm konkluzionin e SPAK-ut se ka përfituar nga kartat që ish-bashkëshortja e tij ka marrë dhe përdorur nga biznesmeni Adrian Shatku, gjë që thotë se s'do t'ja kishte lejuar kur. Ndërkohë, demokratët do të avijojnë nesër aksionin e tyre të mosbindjes civile në të gjithë vendin, ku do të synojnë të bllokojnë lëvizjen në 6 akse kryesore rrugore. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha thotë se kjo është një betejë jetike për shqiptarët. E marta e gjenë demokratët të mosbindjet civile, ku për 3 orë mbështetësit e opozitës të udhëhequr nga deputetët dhe drejtuesit lokal të Selis Blu,
do të paralizojnë lëvizjen e 6 akse kryesore nga Veriu në Jug. Sheshi Shqiponia është ndalesa e demokratëve të Tiranës dhe qarkut të Dibrës. Deputetët dhe drejtuesit e degëve të Durrësit, Krujës dhe Shijakut do të protestojnë në rreth rrotullimin e Shkozetit. Të tjera segmente që do të bllokohen janë rreth rrotullimi i Milotit, Bradasheshit, Rogozhinës dhe Levanit. Një ditë përpara mosbindjes civile të së martës, Sali Berisha i ftoi shqiptarët të bashkohen protestave të opozitës në këto akse, që do të nisin në orën 17 të pasdites. I ftoi qytetarët të bashkohen kundër një regjimi antishqiptar. Por ky nuk ishte i vetmi apel i Berishës në konferencën e përjavshme me mediat, duke ju referuar të dhënave të World Justice Project, që sipas tij konfirmoi dështimin e plotë reformës në drejtësi. Berisha ftoi partnerët ndërkombëtar të heqin dorë nga çdo mbështetje e saj që e cilsoi drejtësi e kriminalizuar dhe e kontrolluar nga kryeministri Rama. Të angazhojnë Komisionin e Venecias për një rishqyrtim tërësor të këtij sistemi Altin Dumani është nofta më kriminal se nuk e dini. Ilir Metës, i cili ndodhet në qeli, duket se do t'ja kthejnë derën e vjetër që i garantoi atij futje në zgjedhje përmes koalicionit me Partinë e Lirisë. Çështja e koalicionit është një çështje e hapur, Partia e Lirisë është një parti aleate. Në takimin e përjavshëm me mediat, Berisha foli edhe për antimitingun që sipas tij, shqiptarët e Amerikës i rezervuan kryeministrit Rama. Policia e shtetit e cilëson si vepër penale blokim në rrugëve të palajmëruar nga opozita, blokim i cili pritet që ndodh nesër pranë orës 17. Por kreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, u shpreh se opozita ka zbatuar ligjin sa i përket organizimit të kësaj proteste. Protesta e paralajmëruar për të martën ka dhënë shkëndijen e parë të përplasjes mes policisë së shtetit dhe opozitës. Policia e shtetit me anë të një njoftimi zyrtar deklaron se ka njoftuar Partinë Demokratike se nuk merr përsipër garantimin e protestës, pasi ajo parashikon bllokimin e 6 akseve rrugore kombëtare në të gjithë vendin. Nisur nga objekti kërkesës së bërë për zhvillimin e tubimeve në disa akse rrugore, policia e shtetit ju ka kthyer përgjigje organizatorëve se merr përsipër garantimin e tubimeve, që nuk bllokojnë lëvizjen e lirë të automjeteve dhe qytetarëve. Bllokimi i akseve rrugore është vepër penale e parashikuar nga neni 293 i Kodit Penal, dhe cili do që do të ndërmarrë veprime për të bllokuar rrugët, do të përballet me pasojat që sjell shkelja e këtij neni. Por kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi tha se policia e shtetit është njoftuar zyrtarisht për protestën dhe se nuk mund ta pengojë atë. Në çdo tubim ka bllokim të rrugëve. Është detyrë e policisë të marrë masa për organizimin e trafikut, por sigurisht për garantimin e tubimit të ligjshëm si një drejt kushtetuese e organizatorëve. Sa kaq mësohet se rreth 1500 efektiv policie do të jenë në terren të angazhuar për mbarvajtjen e protestës së thirrur nga opozita më 29 tetor. Uniformat blu do të jenë të angazhuar në 6 rreth rrotullime dhe në një segment rrugor në vend ku opozita ka kërkuar leje për të zhvilluar tubimin e tyre. Leja për protestën do të jetë rreth 3 orë, duke nisur nga ora 17 dhe do zhvillohet në 5 qytete. Ndërkohë, pas New Yorkut, kryesocialisti Edi Rama turin e tij krenar për Shqipërinë do ta vijojë me Selanikun. Ky takim do të jetë ndryshe nga i 12 majit në Athinë, nga ku nisi ky tur, pasi është konceptuar në një format më të ngushtë. Kryeministri do të bashkëbisedojë me të pranishmit në ambientet e Porto Palace Hotel. Ashtu si në New York, kryesocialisti pritet që të kërkojë votat e diasporës në zgjedhjet e ardhshme për një mandat 4 qeverisës. Në datën 24 nëntor, turi do të ndalet në Londër, ku do të zhvillohet takimi i anuluar në muajin qershor për shkak të zgjedhjeve të parakohshme në Britani. Kryetari i Komisionit për Mirëqeverisjen dhe Antikorrupsionin, Fatmir Xhafaj, konstaton se duan bërë ndërhyrje të shumta në ligjet që prekin tre shtyllat që ka për objekt ky komision. Xhafaj thotë se nuk është tabu as ndërhyrja në kushtetutë. Kemi tashmë një draft të parë të situatës aktuale në tre fushat. Por pasi ekspertët e komisionit posaçëm kanë bërë një analizë të thelluar të çdo institucioni që ka lidhje me mirëqeverisjen, antikorrupsionin dhe sundimin e ligjit, vetë kryetari i tij Fatmir Xhafaj nuk është në gjendje të thotë se ku është më emergjente nevoja për ndryshime ligjore. Sinqerisht gjenden mjaftueshëm komponent dhe nën komponent që ka nevojë për ndërhyrje. Fatmir Xhafaj thotë se nuk është tabu dhe ndërhyrja në kushtetut, por vetëm në rastet kur kërkohet nga vetë institucionet dhe jo majoranca. Nuk e di, ndoshta mund të ketë nevojë për, nëse ekspertët do propozojnë, sa shohu nuk ka.
Xhafej siguron se socialistët nuk kanë në planet e tyre ndryshime në kushtetut as për institucionet e drejtësisë, një akuzë që është ngritur nga opozita për qëllimet e fshehura të kësaj nisme. Ndryshime kushtetuese për drejtësinë, jo, nga ne s'ka të tilla. E gjithë puna, si në fazën e parë ashtu dhe atë të hartimit të amendamenteve, do të bëhet nga 70 ekspertë huaj dhe vendas, ta të fundit të sjellë nga vetë institucionet pas ftesës së bërë nga kryetari Xhafej. Në një moment gjykuam dhe thamë, pse ne këtë proces t'ua lëmë këtyre ta bëjmë vetë këtë? Sidni ca ekspert, bëjeni vet analizën, bëjeni vet plan e masave. Por kësaj ftese nuk ju përgjigjen pozitivisht disa institucione të drejtësisë, që pothuajse në kor dhan të njëjtat argumenta. Po nëse ata janë bërë bashkë, do thotë që jashtë korporat. Dhe kjo nuk është korrekte. Unë nuk e mendoj dot kështu. Atëre do kishte një problem të madh nëse do ishte kështu. Kjo tregon që ato janë të pavarura. Besoj. Ftesën për të marrë pjesë në komision dhe për të sjellë ekspertët e saj e ka refuzuar dhe Partia Demokratike. Prokuroria ka urdhëruar sot sekuestrimin e 102 kontenierve me mbetje të dyshuara të rrezikshme që mëngjesin e kësaj thënë mbritën me anije turke në portin e Durrësit. Deri në përfundimin e hetimeve, ato do të qëndrojnë në një vend të sigurt dhe do të monitorohen 24 orë me kamera. Ania turke e Moliva që transportonte 102 kontejner mbetje, të cilat dyshohet e jenë të rrezikshme, u ankoruan mëngjesin e së hënës në radën e portit të Durrësit. Sipas një vendimi të prokurorisë të Durrësit, kontejnerët u sekuestruan menjëherë sapo ania mbërriti në port. Urdhri i sekuestrës parashikon që ato të mos hapen dhe të depozitohen në një vend të sigurt, duke garantuar sigurinë mjedisore dhe fizike nëpërmjet monitorimit 24 orë nga kamerat. Ngarkesa dyshohet se përmban mbetje nga hiri o gjaqeve metalurgjike, nisur nga Shqipëria në korrik të këtij viti me destinacion Tajlandën, e cila e refuzoi atë pas sinjalizimit nga organizata jo qeveritare, rrjeti të Bazelit me qendër në Seattle, SHBA. Në Durrës mbërriti edhe përfaqësuesi i kësaj organizate Jim Paket, i cili e cilësoi vendimin e prokurorisë si një hap pozitiv, por kërkoi që mbetje të ruhen mirë, duke lejuar marrjen e mostrave për analizë në tre laborator të ndryshëm. Gjëja e parë që duhet bërë është që hapja e kontejnerëve të bëhet publikisht, që nga thyerja e vulave të merren mostrat dhe ne të jemi këtu për t'i thënë Ministrisë së Mjedisit dhe Prokurorisë që është normale që t'i ndani mostrat me organe të pavarura dhe ne jemi këtu për të marrë mostra nga ania. Ata t'i dërgojnë gjithashtu në institucionet pavarura që të bëhet një testim i qëndrueshëm në laborator. Rrjeti i Bazelit thotë se problemi me mbetjet duhet të zgjidhet nga vetë shteti që e ka atë. Niveli i mbetjeve që ka dalë nga Shqipëria është përtej niveleve të lejuara dhe ne besojmë që ky eksportim ngarkesash është dëm për bujqësinë dhe mjedisin. Kur industria ka probleme me mbetjet, zgjidhja nuk është eksportimi, por duhen zgjidhur këtu në shtëpi. Fluori dyshohet se përmban përqindje të lartë metalesh si arsenik, plumb dhe krom, si dhe mbetje të tjera kimike që rrezikojnë shëndetin e popullatës. Është arrestuar në Dubai Durim Bami, i cili kërkohet nga drejtësia shqiptare në ndyshimin se ka siguruar kushtet për vrasjen e ish deputetit Arben Doka. Është Interpol Tirana që ka dërguar dokumentacionin për ekstradimin e tij në Shqipëri. Policia e shtetit është njohur zyrtarisht me arrestimin e të shumë kërkuarit Durim Bami në Dubai. 45-vjeçari që prej muaj shihet në Emiratet e Bashkuara, ka rënë sërish në prangat e policisë në Dubai, vend ku arrestua edhe në muajin qershor të këtij viti. Pas prangosjes së tij, Interpol Tirana ka dërguar menjëherë kërkesë për ekstradimin e tij drejt Shqipërisë, vend ku është në kërkim me urdhër të SPAK në kuadër të operacionit revansh, finalizuar në muajin maj. I përfolur në shumë gjëra të rënda kriminale të regjistruara në Shqipëri, emri Durim Bami doli në komunikimet e zbërthyera në aplikacione Sky dhe Encrochat. Ka bisedat e verifikuara nga SPAK, rezulton se ai ka krijuar kushtet për vrasjen e ish deputetit Arben Doka, Hektor Gjeçukës dhe Rigers Mihasit. Emri i tij përfshihet dhe në kultivimin e lëndëve narkotike në zonën e Krujës. Mbi këto akuza, gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë, arrest me burg në mungesë. Gjithashtu, po në këtë dosje, del në pa se vet Durim Bami ka qenë në shinjestër të disa grupeve kriminale, të cilat pavarësisht përpjekjeve nuk kanë mundur ta eliminojnë atë fizikisht. Ndërkohë, kreu i SPAK-ut, Altin Dumani dhe katër prokurorë të tjerë të këtij institucioni janë duke zhvilluar një vizitë zyrtare në Brazil, në fokus është rritja e bashkëpunimit për çështje të cilat kanë të bëjnë me trafikun ndërkombëtar të drogës. Kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani bashkë me katër prokurorë të tjerë të kësaj strukture është duke zhvilluar një vizitë në Brazil.
Vizita në shtetin e Amerikës Latine do t'jetë mbushur me takime që po kryen atje në kuadër të bashkëpunimit mes autoriteteve të drejtësisë së dy vendeve. Prokurorët që shoqërojnë Dumanin janë zëvendës i tij Arben Kraja, kreu i seksionit të krimit të organizuar Adnan Xholi dhe Elida Kaçkini e Vladimir Mara. Hetimet që prokuroria posaçme po kryen me bazë komunikimet në aplikacionin Sky kanë treguar se personazhet të botës së krimit në Shqipëri kanë vepruar dhe po veprojnë në këtë shtet me qëllim trafikun e drogës. Lidhja e marrëveshjeve për njëjtim më të shpejt, por edhe njohja me rastet e përbashkëta hetimore është arsye kryesore e kësaj vizite. Ka ndryshuar kriteret, njëkohësisht edhe kushtet e përfitimit të kredisë së butë nga Bashkia e Tiranës. Mosha e përfituesve rritet në 40 vjeç, ndërsa për shkak të shtrëngimit të çmimit të banesave edhe masa e kredisë do të përfitojë gjithashtu rritja. Rritet me 5 vite mosha e përfituesve të kredisë së butë për të gjithë qytetarët rezident në kryeqytet. Nga 35 vjeç që ishte, rritet në 40 vjeç mosha e përfituesve të kredisë së butë nga Bashkia e Tiranës. Të gjithë qytetarët, kryesisht qytetet e reja, të cilët nuk e kanë të kaluar këtë moshë, mund të përfitojnë nga kredia e butë me 3% në pamundësi për të blerë një apartament me çmimet e tregut. Për të gjendur sa më shumë familjeve në nevojë, është bërë një renditje prioritare, ku janë familjet që pashortët janë deri në 40 vjeç. Janë antarës e familjet të komuniteteve rome dhe egyptiane, gra krye familjare, por absolutisht nuk përjashtojnë asë një loj individi apo familje për të përfituar nga këto kredit. Për shkak të rritjes së pagave, edhe kufirit të ardhurave maksimale që duhet ketë një familje është rritur. Nivellet e kredive për kategoritë të ndryshme do pësojnë një indeksim si pas shmimeve tregut, duke u referuar entit banesave. Janë afro 1200 familje që pritet të përfitojnë nga ky subvencionim, duke e quar në afro 5000 përfitues që prej viti 2015. Që nga viti 2015 deri më sot, janë dhënë 3651 kredit në fazat të ndryshme. Çdo aplikues ka një sistem pikëzimi i cili bazohet në kushtet e strehimit familjare, sociale dhe ekonomike. Në total arrin në 100 pikë që qytetari duhet të plotësojë për të përfituar. Donald Trump ka premtuar se do të nisë që ditën e parë që do të zgjidhet presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dëbimin më të madh emigrantëve të jashtëlishëm në historinë e Shteteve të Bashkuara. Të deklarata kanë shkaktuar shumë reagime. November 5th, 2024, 9 days from now. Donald Trump premton dëbim masiv të paprecedente emigrantëve të jashtëlishëm nga Shtetet e Bashkuara. Do të jetë dita e çlirimit, që ditën e parë do të nisim dëbimin më të madh në historinë e Amerikës. Me dëbimin e kriminalëve do të shpëtojë çdo qytet të pushtuar prej tyre. Premtimin e bëri në dëbimin e madh elektoral të New Yorkut, ku akuzoi rivalin e tij Kamala Harris dhe presidentin aktual Joe Biden se me paaftësinë e tyre kanë zhytur vendin në kaos me politikat e migracionit. Të pranishëm në dëbim ishin edhe të tjerë figura, përfshirë miliarderin Elon Musk, mbështetës i flaktë Donald Trumpit, por edhe bashkëshortja e ish presidentit Melanie, e cila ftoi amerikanët të dalin masivisht në mbështetjet e tij. A floating island of garbage in the middle of the ocean right now. Yeah. I think it's called Puerto Rico. Ndërsa deklarata e komedianit Tony Hinchcliffe që hapi tubimin e New Yorkut se Puerto Rico është një ishull plot me plehra që lundron mbi oqean, u kritikua ashpër si nga stafi rivales demokrate Kamala Harris, ashtu edhe nga shumë republikan për racizëm kundër popullsisë latine. Papa Francesku ka pritur sot në një audiencë të veçantë kryetaren e Kuvendit të Shqipërisë Elisa Spiropalin. Ajo e falenderoi atin e shenjtë për dashurinë që ka treguar gjithnjë ndaj Shqipërisë. Kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali u prit këtë të hënë në një audiencë të veçantë nga ati i shenjtë Papa Francesku. Në takimin e veçantë me kreun e Vatikanit e shoqëruar edhe nga ambasadorja e Shqipërisë pranë Elisës shenjtë, zonja Majlinda Frangaj, kryetaria e Kuvendit i shprehu shenjtërisë së tij një falënderim të thellë për kontributin e paçmuar që ka dhënë në mbrojtjen dhe lartësimin e vlerave të humanizmit, solidaritetit, drejtësisë shoqërore dhe paqes dhe për dashurinë e tij për Shqipërinë, e cila i ka dhënë botës Shën Terezën. Spiropali e falenderoi edhe për bekimin e 38 martirëve të Kishës Katolike Shqiptare, për kujdesin e veçantë për besimtarët dhe bashkëtesën e tolerancën fetare në vendin tonë, të cilën ati i shenjtë ka vlerësuar si një trashëgimi historike të njerëzimit.
Vatican News raporton se kryeparlamentarja mori pjesë edhe në një aktivitet organizuar nga ambasada e Shqipërisë pranë selisë së shenjtë, me rastin e 10 vjetorit të vizitës së Papa Franciskut në Tiranë, ceremonia e zhvilluar pranë selisë së Filmotekës së Vatikanit. Me rastin e përkujtimit të kësaj vizite historike të Atit të Shenjtë, foli ambasadorja e Shqipërisë pranë selisë së shenjtë Majlinda Frangaj, kryeparlamentarja Spiropali, kardinali shqiptar Ernest Simoni, si dhe gazetari gazetës Avenire Mimo Muolo, ndërsa për të pranishmit u shfaqe edhe filmi Pritja me regjisor Roland Seikon. 10 vjet më parë, Papa Francesku zhvilloi në Shqipëri vizitën e parë jashtë Vatikanit pas marrjes së detyrës. Ati i shenjtë u prit nga mira njerëz në rrugët e Tiranës, teksa këtë vizitë ai e ka përmendur shpesh për shkak të mesazheve që përcolli. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku ka parë nga afër punimet për rritjen e kapaciteteve të në stacionit elektrik të Lezhës, e u tha se ky investim do të shërbejë për të përballuar zhvillimin turistik të kësaj zone. Ka nisur puna për rikonstruksionin dhe rritjen e kapaciteteve të nën stacionit elektrik të Lezhës. Zëvendës kryeministra, njëherësh ministre e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, inspektoi punimet në terren bashkë me kryetarin e bashkisë së Lezhës Pierin Dreu, ndërsa këtë investim Balluku e cilëson të rëndësishëm, veçanërisht në shërbim të sezonit turistik. Rifishim i kapaciteteve në nën stacion, jo vetëm për të akomoduar të gjithë nevojat e qytetit, edhe ato të zonës Shëngjinit, duke pasur parasysh se ka një kërkesë të shtuar. Janë bërë investime serioze, që është vërtet, na duhet prapë, po besoj se gjithë bashkë do bëjmë atë që është më e mirë. Më e mirë. Balluku dha disa shifra të konsumit të energjisë gjatë sezonit veror. Kemi pasur një verë sfiduese, do thoja, javën e tretë dhe të katërt të korrikut dhe më pas javën e parë dhe të dytë të gushtit 28 milion kilovatorë, të cilat duheshin shpërndar, sidomos edhe në zona të caktuara. Sipas ministres, synimi është që punimet në këtë nën stacion elektrik të mbyllën në muajin mars para nisjes së sezonit turistik. Ndërsa kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Velia ishte në kombinat aty ku po vijon puna për rikonstruksionin e shkollës Shyqyri Peza. Shkolla nënvjeçare Shyqyri Peza në kombinati është nënshtruar rikonstruksionit nga Bashkia e Tiranës. Gjatë inspektimit të punimeve kryebashkia ku Erjon Veliaj, ta se brenda vitit të ardhshëm shkolla do të jetë gati për të mirëpritur nxënësit në hapësira shumëherë më të mira se ato që kishte. Kombinati ka shkollat më të mira në Tiranë, në kësaj dhe në Republikë. Jam vërtet sot super privilegjuar që jam i skuadër gocash, të cilat kanë marrë përsipër të ribëjnë shkollën Shyqyri Peza. Me këtë përkushtim që shoh, edhe me këto afate që ne kemi vënë, ne në një kohë rekord që viti tjetër ta gjej shkollën Shyqyri Peza ashtu siç e meriton edhe kjo pjesë e kombinatit. Sipas Veliajt, investimet nuk janë për zgjidhjet e ardhshme, por për gjeneratën që vjen. I lëm një pahë kombinatit me këto 5 shkolla, kopshë, çerdhe dhe gjithë investimet e tjera që do jetë tu për 100 vitet e ardhshme. Veliaj tha se me ndërhyrjen e re, shkolla Shyqyri Peza do të ketë një shtesë me 12 klasa pas kombinatit. Kryebashkiaku Veliaj theksoi se ekipi i Bashkisë Tiranës do të zhvendoset në zonën e Unazës së Madhe, ku do të nisin paralelisht 4 shkolla të reja. Ka patur një fluks klientësh në dyqan më të ri të Glob, që një ditë më parë hapi dyert në qytetin e Korçës për të inauguruar siç duhet dyqanin dhe për të shpërblyer klientët. Glob ka rezervuar oferta deri në datën 31 tetor. Në ditën e dytë të hapjes së dyqanit Glob në Korçë, interesi i klientëve për të përfituar nga oferta dhe cilësia e produkteve është i lartë. Dyqani më i madh i elektroshtëpiakeve Glob në Korçë, me një sipërfaqe prej 500 metër katror, ofron produkte me teknologjinë e fundit elektroshtëpiake dhe elektronike. Oferta e mirë, edhe dyqani mirë, me levertia. Me levertia. Këtë të oferta që të si? Shumë mirë, shumë mirë. Këtë po shikojmë lavatrice. Që s'jo dhe Glob? Unë përqenë se këtu ka marrë dhe unë produkte time. Glob, si lider në fushën elektroshtëpiakeve dhe elektronikës, sjell markat më të mira si AEG, Electrolux, Hisense edhe tjera, dhe në këto ditë ofertash do t'i gjeni të gjitha me ulje. Për të inauguruar siç duhet dyqanin e për të shpërblyer klientët që mezi e kanë pritur pranë vendbanimit të tyre, Glob ka rezervuar oferta deri më 31 tetor.
Në këto ditë oferta, që ju jepet mundësia shumë e mirë për të kompletuar shtëpinë apo zyrën tuaj, sepse ofertat janë në të gjitha kategoritë. Ju mirëpresim deri në datën 31 tetor. Çfarë do të blini këtu tek Globus? Ja, jemi të interesuar për një kondicioner. Si ju duken ofertat, çmime? Shumë të mira, shumë të mira. Gëzuar edhe mbar dyqanit. Përveç cilësisë së produkteve, Globo ofron garanci deri në 5 vjet për elektroshtëpiakët dhe pajisjet e tjera. Një tjetër pikë e fortë e kompanisë elektronikës është edhe shërbimi i dedikuar për çdo klient. 110 milion euro është vlera e kredisë sindikale e mundësuar nga Raiffeisen Bank. Falti investimit do të sigurohet vazhdimësia e operimit të qëndrueshëm të tre hidrocentraleve, cilat kontribuojnë ndjeshëm prodhimin energjisë rinovueshme në vend. Raiffeisen Bank ka nënshkruar marrëveshjen e financimit të një kredie sindikale për 110 milion eurosh, që do të mundësoj financimin e tre hidrocentraleve në Shqipëri nga Ajenas Energy SHA. Kjo kredi sindikale është më e madhja e financuar ekskluzivisht nga bankat vendase që operojnë në Shqipëri. Kredia konsiston në rifinancimin e një linje ekzistuese kredie fillimisht të lëvruar nga një bankë në Turqi, e cila u përdor për ndërtimin dhe operimin e tre hidrocentraleve, Peshqesh, Fang dhe Diga e Ura e Fanit, të operuara nga Ajenas Energy SHA. Raiffeisen Bank udhëhoqi procesin e kredis sindikale duke u bashkuar edhe me tre banka të tjera, OTP Bank, Intesa San Paolo Bank dhe Tirana Bank. Banka Raiffeisen ndihet krenare, por edhe shumë e nderuar që realizoi me sukses sindikatën më të madhe në sektorin financiar shqiptar. Mbetemi të angazhuar, të mbështesim edhe projekte të tjera të mëdha që ndikojnë në zhvillimin ekonomik të vendit, por njëkohësisht edhe të mbështesim klientët tan me nevojat e tyre sado komplekse ato janë. Fal këtij investimi do të sigurohet vazhdimësia e operimit të qëndrueshëm të tre hidrocentraleve, të cilat kontribuojnë ndjeshëm në prodhimin e energjisë rinovueshme në vend. Ne besojmë se kjo marrëveshje partneriteti do t'i hapë rrugë dhe projekteve të tjera në të ardhme në Shqipëri. Jemi krenar që kontribuojmë në rritjen e qëndrueshme të sektorit të energjisë. Raiffeisen Bank Shqipëri qëndron si një institucion financiar themelor i angazhuar për të nxitur zhvillimin e qëndrueshëm dhe rritjen ekonomike. Përmes zgjidhjeve financiare inovative dhe partneriteteve strategjike, Raiffeisen Bank Shqipëri synon të bëjë kontribute të rëndësishme në mirëqenien kombëtare dhe rajonale. Ndërkohë, klabi i famshëm i Tiranës, Cinco Cavalli, ka kremtuar 9 vjetorin e themelimit të tij, një nga investimet më serioze të jetës së natës, ka sjell standard evropian dhe fjalën e fundit teknologjisë. Atmosferë ndesur festive, performanca artistike spektakolare nga këngëtarët më në trend të momentit të skenës muzikore shqiptare. Cinco Cavalli, një ndër klubet më të famshme sot në Shqipëri, kremton 9 vjetorin e hapjes së tij. Cinco Cavalli, që nisi rrugëtimin si një prej klubeve të para shqiptare, përfaqëson sot investimin më serioz në mundësi targetuese të jetës së natës në Shqipëri. Tek ne çdo kush mund të ndihet VIP. Ne kemi tre zona kryesore në klubin tonë: zona deluxe, zona përballë me kulturë, tavolina përballë skenës, tavolina në anën e skenës. Çelësi i rritjes së tij të vullshme janë standardet e panegocueshme të aplikuara në çdo detaj të idejimit të këtij klubi. Gjithçka përfaqëson fjalën e fundit të teknologjisë. Në këto 9 vite Cinco Cavalli është bërë traditë e jetës së natës. Këtu efekte speciale dhe teknologjia e mbështesin fort performancën e artistëve, dhe kjo gjë e ka bërë Cinco të renditet një nga klubet më të bukura në Europë. Në dimër në Tiranë, gjatësinë së verës në Durrës, adrenalina e jetës së natës në Shqipëri tërheq në mënyrë konstante drejt Cinco Cavallit, klubit që te kalon gjithmonë për të çmërit. Pika jonë më e fortë është mikpritja, ne kujdesemi në detaj që klientët të jenë të kënaqur. Përgatitjet për netet spektakolare të fundvitit kanë filluar prekosh. Të pasionuarit e jetës së natës e dinë se si gjithmonë do të surprizojnë. Rezervimet janë drejt mbylljes dhe kjo është më se normale, sepse bëhet fjalë për një fest në Cinco Cavalli. Kemi ardhur në fund, qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan.